keni pas shans me kursy najpare, edhe për çka e keni kursy? Ju bën një pyetje, a jenë të ju dalë ato që i pinë? Po për çka keni abonash? Keni abonash? Kepe, gjyse haqitin, shpe gjyse skeja i qështë. Po, a bravo t'ko? Këm qërë me pjafin më shkundekis. A i ki e që benzinë e madha jo? Urnja? A i ki benzinë e madha jo? Po, po, plak e ka 200 unë një qëmë. A, okej, okej. Po pak po valan do i herë, na i muj, po na i muj. Na i muj, jo. Sa herë t'ke mundësi, për çka i kursan mas shumë te? Kurse i tani më vare, për çka të më vijen. Ti kom okay. Të mëton vesh me dit që i ki do të kursyme për nevoja tua. Me dit okay. Për nevoja të mija.